Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Pas 39 vitesh punë në QSUT, ndahet nga jeta mjeku i njohur. Është ndarë nga jeta profesor Thanas Fureraj, i cili shërbeu për 39 vite në shërbimin e endokrinologjisë në QSUT. Lajmin e ka bërë të ditur Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale me anë të një postimi në rrjetin social Facebook. Njoftimi nga Ministria, profesor Thanas Fureraj i shërbeu me përkushtim dhe profesionalizëm të lartë për 39 vite me radhë qytetarëve të shumë që janë trajtuar në shërbimin e endokrinologjisë në QSUT. Ndarja e tij nga jeta do të lërë një boshllëk të pazëvendësueshëm për familjarët, kolegët, studentët dhe miqtë e tij. U presh në paqe. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.